Selamu alaikum të dashur miq, është koha që sonte të takohemi përmes emisionit Thellësitë e Kuranit dhe me Hoxhën Osman do të flasim për një temë që nënkupton një herësh edhe një pikë kthese për njeriu. Do të flasim për pendimin dhe çfarë çësje ka Kurani ndaj pendimit dhe kësaj teme në përgjithësi. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se jeni. Në fakt Hoxh, tema e pendimit është e përmendur shpesh herë në Kuran. Allahu vazhdimisht besimtarëve ju drejtohet që kthimi tek ai është një prej çështjeve shumë të lehta dhe mund të pendohet besimtari në çdo rast apo jo. Padyshim se po. Çështja e pendimit apo tema e pendimit është prej temave më të dashura për secilin njeri, pa më parasysh se a është besimtar apo jo besimtar. Prandaj Allahu i Madhërisht duke qenë se njeriu ka nevojë çdo herë për kthim tek ai, e ka legjitimuar pendimin. Pendimi nuk është thjesht një keqardhje momentale, apo një lot i çastit, apo një prishje disponimi në moment, por është kthim te krijuesi i gjithësisë. Madje vetë shprehja e teube e nënkupton kthimin te krijuesi. Dhe Allahu i Madhërisht para çdo ajeti, kur flet për teuben, çdo herë ndërlidh me kthimin tek Allahu. Për shembull, thot Allahu: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, la'allakum tuflihun." Pendohuni tek Allahu të gjithë, o ju besimtarë, në mënyrë që të shpëtoni. Dhe në ajete tjera të përafërta me të gjithashtu. Pra janë shpesh herë. Çdo herë ndërlidh me kthimin tek Allahu, sepse thelbi i pendimit është kthimi tek Allahu. Pra njeriu kur gabon dhe kur e kupton gabimin, ai përmes këtij gabimi dhe përmes këtij kuptimi duhet t'i kthehet Allahut. Dhe çka është pendimi sipas çështjes kuranore? Si ta kuptojmë teuben? Pendimi apo teubja është një prej vlerave më madhore të cilat Zoti i Madhërisht e shpërfaq përmes Kuranit. Sepse vetë kthimi tek Allahu, ndonse edhe pas një gabimi të momentit, apo pas një gabimi të gjatë që veprohet për një kohë të gjatë, kjo tregon që raporti mes robrit dhe Zotit është deri i ruajtur. Pra mund ndodhë që ky raport është lënduar, mund ndodhë që ky raport ka krijuar edhe plag, por megjithatë esenca e saj ekziston. Embrioni i saj vazhdon të ekzistojë. Dhe Allahu dëshiron që këtë embrion besimor ta ruaj pikërisht përmes pendimit. Duke qenë se njeriu është krijesë harrestare dhe gabimtare, në natyrën e tij është që të gabojë. Dhe Allahu dëshiron që këtë dobësi fizike dhe shpirtërore që e ka njeriu t'ia kompenzoj me mirësinë e pendimit. Prandaj Zoti i Madhërisht çdo herë pendimit i qaset me qasje dashurie, me qasje mirësie. Thot Allahu në Kur'an: "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin." Vërtet Allahu i do pendimtarët e shumt, pra nuk thot ata që pendohen, por ata që pendohen shumë, sepse është një vlerë e lartë që të pendohesh tek Allahu, dhe ata që pastrohen. Pra fillimisht e përmend pastërtinë shpirtërore që arrit përmes pendimit, dhe në anën tjetër e përmend edhe pastërtinë trupore, lëndore që arrit përmes higjienës personale, shoqërore e kështu me radhë. Pra Allahu i kushton rëndësi të lartë çështjes së pendimit, asa i thret të gjithë pas një përjashtim, të gjithë besimtarët, duke filluar nga elita e besimtarëve siç janë dietarët, hoxhallarët, pastaj edhe tek besimtarët më të rëndomtë. Prandaj Allahu thotë: "Wa tubu ila Allahi jami'an." Pendohuni tek Allahu të gjithë, pra pa asnjë përjashtim, o ju besimtar, në mënyrë që të shpëtoni. Fillimisht, derisa Allahu nuk ka përjashtuar askë nga shtresat shoqërore besimtare që të mos pendohen, kjo do të thotë që pendimi është pjesë e pandashme e jetës së njeriut. Pra, sado që njeriu të jetë i ditur, sado që të jetë edhe adhurues i denjë, besimtari i devotshëm, i përkushtuar ndaj Allahut, ai çdo herë do të gabojë. Do të ketë nevojë për pendim. Që njeriu vazhdimisht do të ketë nevojë të pendohet? Vazhdimisht, sepse njeriu me vetdi do ta përsërisë pendimin. Po pra, sepse njeriu me vetdi apo pa vetdi do jetë gabimtar. Do gaboj. Edhe në heshtje ndonjëherë ndodh që të gaboj. Edhe me mendime gabon, por edhe me veprime mos flasim, pra është diçka që zakonisht gabon. Allahu dëshiron që mes tij dhe mes krijesës njeri të ketë një raport që vazhdimisht freskohet përmes pendimit. Pra, pendimi është freskimi i raportit. Pendimi është rifuqizim i
lidhjes mes robit dhe Zotit. Ne Allahu i don pendimtarët e shumë, i don ata që vazhdimisht pendohen tek Allahu, sepse pendimi i tyre është kthim tek Allahu. Pendimi është kthim tek Zoti i gjithësisë. Sa herë që gabojnë, adresa atyre e parë dhe vetme është Allahu, është krijuesi, sepse ata janë më së të informuar se i vetmi që fal, i vetmi që mëshiron dhe i vetmi që garanton shpëtim është pikërisht Allahu. Pastaj ajeti që sapo citova, njëri tregon që pendimi është i ndërlidhur edhe me shpëtimin, me suksesin më të madh, që është shpëtimi në këtë botë dhe në botën tjetër. Çdo arritje jetësore është sukses në vetvete. Shkollimi, punësimi, martesa, e kështu me radhë, por suksesi më madhor dhe kulmor është shpëtimi në ditën e gjykimit. Pra shpëtimi para madhërisë së Allahut, pasi që ne t'japim llogari për veprimet tona në jetën e kësaj bote. Dhe Allahu e ka ndërlidhur çështjen e shpëtimit me çështjen e pendimit. Prandaj tha, la'allakum tuflihun. Pendohuni të gjithë pas një përjashtimi, o ju besimtar, në mënyrë që të shpëtoni. Që do të thotë, pendimi është prej shkaqeve kryesore të shpëtimit të njeriut. Sa më shumë që e shpeshtojmë pendimin, sa më tepër që ne shpirtrat tani fisnikrejmë me pendim, sa më shumë që ne pendohemi tek Allahu për veprimet tona të gabuara, aq më tepër e fuqizojmë raportin tonë me Allah dhe e garantojmë nga jeta e kësaj bote shpëtimin në botën tjetër, sepse e kemi përmbushur një prej kritereve bazë të shpëtimit në jetën e përtejme e Si kuptohet pendimi si një kthesë e madhe për njeriu kur ai çdo ditë ka nevojë që të pendohet, sepse është qenie njerëzore dhe është i krijuar që edhe të gaboj. Pra si të kuptohet si kthesë për njeriu. Pra çdo ditë ndodh kjo kthesë e madhe apo ndonjëherë pendimi është si çështje më e lehtë. Në rastin më të mirë duhet ndodhë çdo ditë. Në rastin më të keq ai ndodh më rrallë. Pra ndodh disa herë në jetë. Varësisht nga përgatitja, varësisht nga formimi i një besimtari. Por duke qenë se pejgamberi Allahut alayhi salatu wasalam e ka pas praktikë të përditshme kërkim faljen dhe pendimin tek Allahu, kjo tregon që është një prej vlerave më madhe. Përmendet mbi 70 herë në ditë ka kërkuar falje. Ka thënë astaghfirullah wa atubu ilayh. Kërkoj falje tek Allahu dhe pendohem tek ai. Për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për njeriu që ka qenë i mbrojtur nga gabimet. Ka qenë masum. Allahu e ka mbrojtur, e ka marrë përsipër. Allahu e ka pastruar zemrën para se t'ia jep shpallin. Dhe megjithatë ai ka ndërtuar një lidhje mes tij dhe mes Allahut përmes kërkim faljes dhe pendimit të sinqertë. Po kuptojmë se pendimi është nevojë. Është nevojë e patjetërsueshme, se pendimi nuk është thjesht. Ne nuk po flasim për atë pendimin që quhet kthimi në rrugën e Zotit, kthimi në fe e kështu me radhë. Atë pendimin që mund të ndodhë një herë. Esenca e pendimit është kthimi tek Allahu. Po detyrimisht pendimi duhet të shihet vetëm si një kthim pas një gabimi. Nga se vetë pejgamberi Allahut praktikisht alayhi salam e ka praktikuar çështjen e pendimit e të istighfarit, ndonse nuk ka bërë gabime fetare. Por kjo tregon për atë se shpirti njerëzor ka nevojë për pendim, sepse pendimi përveç tjerash është edhe riformatizim i çështjes së brendshme. Është adhurim? Adhurim një ndër adhurimet kryesore, është adhurim shpëtimi. Prandaj Allahu po bën thirrje që ne të pendohemi sa më shumë në mënyrë që të shpëtojmë. Pra është një prej formave të lehtësuara nga ana e Allahut për ne të arritjes së shpëtimit, të arritjes së ngritjes, të arritjes së përndritjes. Dhe për këtë arsye Allahu më shumë t'i do robrit pendimtar, ata që pendohen. Siç thot pejgamberi Allahut alayhi salam, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar të shumt. Shprehja khata nuk është thjesht gabimtar, por gabimtar i shumt, dikush që vazhdimisht bën gabime. Dikush që ka shumë gabime në jetën e tij. Por në anën tjetër thot, më i miri prej tyre është ai i cili pendohet shumë. Pra krahas gabimeve eventuale që ne mund t'i kemi, duhet paralel me të ta kemi edhe pendimin si një formë e shpërlarjes, si një formë e riformatizimit të vetvetes, si një formë e rregullimit të raportit tonë me Allahun subhanahu wa taala. Kjo është interesante dhe është prej mrekullive që përmendet në Kur'an hoq. Pra sa herë përmendet gabimi dhe kujdes nga gabimi, menjëherë Allahu e orienton besimtarin drejt pendimit. Tek pendimi, sepse Allahu është i gjithdijshëm absolut. Ai e ka krijuar njeriu si krijesë gabimtare. Dhe nuk mund të lejojë Allahu që të mos ketë një forcë të brendshme, një vlerë, një mirësi që do ta përmbushte njeriu pikërisht nga aspekti i këtyre gabimeve eventuale që ai vepron, sepse natyrshmëria kërkon natyrshmëri. Edhe natyrshmëria e gabimit e kërkon natyrshmërinë e pendimit. Prandaj Allahu e ka plotësuar njeriu me çështjen e pendimit. Pra i ka sjellë të dyja bashkë njëkohësisht. Dhe në anën tjetër hoq ky njeri kur
vendos të pendohet, kur vendos të kthehet te krijuesi, kur e pranon gabimin e tij, çka ndodh me të? Çka ndodh me jetën e tij? A ndryshon edhe qasja e tij përballë mëkatit e kështu me radhë? Njeriu nuk dështon kur gabon, por kur gabimin e kuptuar nuk e përmirëson. Pra, njeriu mund të gaboj, por jo detyrimisht edhe mund të dështoj. Njeriu kur e kupton gabimin e vepruar dhe pasojat e gabimit, ai automatikisht ndërgjegjësohet. Fillon më njëherë që ndërgjegjja e tij të përmirësohet. Pra nëse deri dje ka qenë një gabimtar i pavëmendshëm, një gabimtar që ndoshta edhe i ka dashuruar gabimet e tij, mëkatet e tij, automatikisht përjeton një ndryshim të përbrendshëm. Pra fillon edhe irritohet nga gabimet që deri dje ka mundur edhe t'i dashuroj, siç janë imoraliteti, vesi i mashtrimit, i gënjeshtrës, i manipulimit, i hajnisë e kështu me radhë. Fillon edhe e kupton që çështja e gabimit dhe mëkatit që ka vrastare, nuk që ka ngritse, që ka ulse, nuk që ka përndritse, por e rrësuese, sepse e kupton që përkundër këtyre veprimeve që unë i bëra, nuk gjeta qetësi në shpirt, nuk gjeta lumturi. Pra nëse gabimi është bërë përmes parave, e ka kuptuar që paraja nuk sjell lumturi. Nëse gabimi është bërë përmes keqpërdorimit të famës, e ka kuptuar që edhe ajo nuk sjell lumturi. Dhe lumturia arrihet vetëm përmes kthimit tek origjina e besimit, kthimit tek adresa e garantimit të mirësive në jetën e kësaj bote para botës tjetër që është Zoti i gjithësisë. Prandaj menjëherë besimtari kur e kupton gabimin dhe pendohet, ai ndërgjegjësohet. Fillon edhe raporti i tij me Allahun që të ndryshojë. Allahu i lavdëron lart ata besimtarë që bëjnë gabime të mëdha, por menjëherë pas gabimeve tyre, ata pasojnë me pendim, me përkujtim të Allahut të Madhërisëm. Siç thotë Allahu në Kur'an, pasi që i lavdëron besimtarët e devotshëm që janë ata të nivelit më të lartë të devotshmërisë, të kujdesshmit, pastaj i përmend edhe të pakujdesshmit për besimtarë, por që gjithashtu i trajton si të devotshëm. Duke thënë walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah. Të devotshëm janë ata të cilët kur ata veprojnë ndonjë vepër të shturur. Shpreha fahisha e nuk kupton çdo vepër të shturur, imoralitet, çdo gjë që i përngjet asaj. Pastaj thotë edhe veprat apo mëkatet që janë zullum, janë padrejsi ndaj vetvetes. Zalamu anfusahum, i kanë bërë padrejsi me mëkate të mëdha. Dhakarullah, e përkujtojnë Allahun. Pra çastja e një besimtari që pendohet pas gabimit dallon krejtësisht nga dikush tjetër, sepse kemi keqardhje edhe kemi kthim pas pendimit. Keqardhja është momentale. Nuk ka besimtar që mëkaton e që ndihet krenar me mëkatin e tij. Nuk mund të ketë. Nëse ka fart imanit, nuk mund të ndihet krenar kur e bën një mëkat. Por nuk ka besimtar që pendohet e që nuk e përkujton Allahun pas gabimit vepruar apo pas mëkatit të vepruar. Që do thotë pendohet. Pra, pendohet, mirë, po mënyra se si pendohet e ndërlidh me njëherë me Allahun. Pra, në momentin që e vepron një gabim, kush i kujtohet atij? Allahu. Dhakarullah, fastaghfiru li dhunubihim. Edhe me njëherë pasi që e përkujton Allahun, pra kushtimisht po them apo praktikisht le ta ilustroj me një gabim eventual. Për shembull, nëse dikush bën imoralitet, përpos që nuk ndihet krenar, me njëherë pasi e vepron imoralitetin, i kujtohet lidhja me Allahun. I kujtohet raporti me Allahun, sepse ai sheh cënim të raportit të tij me Zotin e gjithësisë. Me njëherë pas përkujtimit të Allahut, çfarë duhet ndodh tek zemra e besimtarit? Kërkimi i faljes, shpërlarja e gabimit. Fastaghfirullah, kërkoj falje tek Allahu, o Allah më fal, që e veprova këtë gabim të madh. Fastaghfirullah li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. E kush i fal mëkatet përpos Allahut? Kush e ka atë mundësi? Vetëm Allah. Nuk ka njeri, as pejgamber që ka mujt me ia fal njerëzve gabimet, sepse nuk është e drejtë e tyre. E drejta e faljes së mëkateve është vetëm e Allahut, është ekskluzivisht e tij. Pastaj thotë nuk ngulmojnë në gabimet e kuptuara. E ka kuptuar që ka bën një gabim të madh. Është pendu pas gabimit që e ka vepruar dhe e ka kuptuar, ai nuk ngulmon më me e rikthy ata, me vepru sërish një gabim tillë apo me vepru një mëkat tillë, sepse e din që e cenon raportin e tij me Allah. Sepse bujar i penduar i sinqert prej atij që thjesht ndjen keqardhje kur gabon ka dallim. Ai që ndjen keqardhje pas një gabimi, ai i qaset përmes pasojave personale. Për shembull, nëse dikush e humb rrugën
edhe për 1 orë apo për 2 orë, ka ecur gabimisht. Në momentin që e kupton që ka shku në drejtim të gabum, ai thjesht ndjen keqardhje që i ka humbur 2 orë, pra e ndërlidh me pasojat personale. Por ai që pendohet është krejtësisht ndryshe. Ai nuk e sheh thjesht si pasojë personale të humbjes së një minutazhe apo të disa orëve të caktuara, po e sheh si largim nga Allahu. Pra, besimtari që pendohet, si largim nga rruga e duhur. Ai e sheh çdo mëkat, çdo gabim si largim nga Allahu, e sheh si barrierë mes tij dhe mes Krijuesit të gjithësisë. Dhe kjo tregon për vedijen e lartë të besimtarit të penduar. Prandaj pendimi, siç edhe po flasim në këtë pikë, ka vlerë, e afron me Allahun. E afron me Allahun dhe për këtë arsye pendimi ka vlerë dhe për këtë arsye Allahu e don shumë pendimtarët. Pra besimtari pasi të pendohet e përjeton atë mëshirën e Allahut, e përjeton atë pendimin që Allahu e ka pranuar nga robi. Normalisht sepse e ndjen afërsinë e Allahut ndaj tij. E kupton që Allahu nuk ka heq dorë prej tij. Vetë fakti që Allahu po i kujtohet momentet më të vështira apo ndoshta në momentet më joshëse të vjedhjes, të arritjes së pasurisë në jo legjitime, në një formë shumë të shpejtë, të përjetimit të kënaqësive jo legjitime siç është zina, imoraliteti, e shumë gjëra tjera, atij kujtohet Allahu. Kjo është mirësi e madhe. Jo çdo ku i kujtohet Allahu pas gabimit. Vetëm atij që ka mirësi në zemër, vetëm atij që ka raport të pashkatruar me Zotin e gjithësisë. Prandaj Allahu po i lavdëron lart ata besimtarë që kanë mundur të bëjnë gabime shumë të mëdha, kanë mundur të bëjnë zullume. Zullumi nuk është çfarë do gabim, është errësirë në ditën e gjykimit, megjithatë e ka përkujtuar Allahun më një herë pas gabimit vepruar. Pra, mes tij dhe mes Allahut ka embrion imanor. Mes tij dhe mes Allahut vazhdon të ketë raport të shëndosh. Po dhe hoxh e përmendet sa i rëndësishëm është pendimi dhe në anën tjetër se sa i mrekullueshëm është, pra, dhe sa të mira janë ato çaste pas pendimit sepse njeriu afrohet me Krijuesin. Që kjo të ndodhë dhe tjetë e qëndrueshme, a ka kushte që pendimi tjetë e sinqert dhe tjetë, si themi, i përhershëm dhe jo momental? Padyshim se po, kushtet e pranimit të pendimit janë 4. 3 kushte kanë të bëjnë me vetë individin gabues apo gabimtar. E 4-ta ka të bëjnë me ata që me adresën ndaj të cilës ne i gabojmë. Kushti i parë është sinqeriteti, pra kur ti e ke vepru gabimin apo mëkatin, e ke kuptu se çfarë ke vepru dhe në moment për hir të Allahut e braktis. Pra braktisja e menjëhershme e mëkatit. Sidomos në aktin e kryerjes së mëkatit, nëse arrin besimtari me braktis menjëherë. Kjo tregon për sinqeritet maksimal në pendim. Është kushti bazik. Prandaj Allahu thot në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." O ju që keni besuar, pendohuni tek Allahu me pendim sinqert. Që do të thotë, janë të shumtë ata që ndjejnë keqardhje pas gabimeve eventuale, pas veprimit të mëkateve të caktuara, por janë të paktë ata që pendohen sinqerisht. Sepse të ndjesh keqardhje, për të pendohesh sinqerisht, ka dallim të madh. Prandaj Allahu kërkon për nesh pendim të sinqert. E kushti bazik i pendimit të sinqert është braktisja e sinqert e mëkatit. Në moment të heqësh dorë, ta përkujtosh Allahun. Kushti i dytë është ndjenja e keqardhjes. Pra, pasi që e ke vepruar atë gabim, pasi që e ke braktis me njëherë, ti ndjen keqardhje pse e ke vepruar. Ajo të shoqëron ty vazhdimisht. Është breng. Është ndjesi e brendshme. Është breng se si do t'i dalësh Allahut përpara. Është edhe ajo ndjesia e njëllosjes së vetvetes. Ajo keqardhje ndaj vetvetes se pse njëllosa unë shpirtin tim që Zoti më dha kaq fisnik, kaq të pastër. Dhe kjo nuk duhet të çojë në pesimizëm, apo jo? Normalisht jo, s'ka të bëjë me pesimizmin. Kjo ka të bëjë me atë ndjesinë e natyrshme të keqardhjes pas kuptimit të gabimeve dhe të cenimit të raportit me Allah që ja ka shkaktuar besimtari dhe besimtarja gabimtare. Prandaj pejgamberi Allahut thotë në një hadith madhështor: "En-nedemu tauba." Vetë keqardhja është pendim në vetvete. Pra kur ti ndjen keqardhje për veprimin e gabimit. Pastaj është gjithashtu edhe mos përsëritja e gabimit. Pra pas braktisjes dhe keqardhjes së sinqert është gjithashtu edhe mos përsëritja. Pra duhet besimtari që ka hek dorë për një mëkat të caktuar me punu me veten që mos me përsërit atë, sepse ka kaluar një kohë gjatë që ai është mishëruar me një mëkat, sidomos kur e ka vepruar një mëkat në mënyrë të vazhdueshme. Mes tij dhe mes atij mëkati ka shtresë, mes tij dhe mes atij mëkati ka lidhje,
ka një lidhje të fuqishme. Prandaj është shumë më e lehtë me vepru mëkatin sesa me vepru sevapin. Sepse djalli i mallkum fokusin kryesor e ka që mos më leju me u shkëput ky besimtar prej mëkatit që ai është duke vepruar, sidomos pas një kohe të gjatë. Ai mundohet që me e lidh me atë mëkat. Në anën tjetër, një besimtar që mundohet me bë sevape, mundohet me bë vepra të mira, ai mundohet që mes tij dhe mes vepruesit të ketë barriera, të ketë hapësira të gjëra, të ketë barrikada dhe pengesa në mënyrë që ai mos më u mishru me sevapin. Në këtë rast, një besimtar që ka qenë i mishrum me një mëkat caktum, por e ka braktis sinqerisht, ka ndjekje çardhje sinqerisht, ai megjithatë duhet me punu me veten mos më u rikthy. Sepse ka prirje njeriu me u rikthy veseve të kaluara. Ka shumë prirje, sidomos kur djalli i mallkuar i përgatit rrethonat për me u rikthy njeriu veseve të kaluara. Pra ai duhet me luftu me vetveten. Është një proces i gjatë, ashtu siç përmes një procesi të gjatë ne e kemi dëmtu veten me gabime, po ashtu edhe përmes një procesi të gjatë ne duhet me shëru veten. Pra të jeti qëndrueshëm në pendim. Po, vazhdimisht duhet punoj me veten, në mënyrë graduale, sepse nuk është diçka që me një pull njeriu ndryshon. Pra nuk është play and stop. Shtype tani edhe ti u pendove edhe ndryshove për një herësh, jo. Ka pas proces kur ke gabu, ka proces edhe kur pendohesh. Dhe në fund është shkaku i kthimit të hakun ndaj atij që i kemi bërë padrejtësi. Pra nëse bëhet fjalë për hak material, nëse dikush i ka vjedh dikujt para, ja ka keq përdor pasurinë materiale kështu me radhë, e ka për detyrë me ja kthy nëse është mundësia. E nëse s'ka kurfar mundësie me ja kthy, spaku duhet me shku me i lyp halallëk, me i tregu që unë jam ai që ta kam vjedh pasurinë, unë jam ai që ta kam keq përdor pasurinë materiale, në mënyrë që me u halallshtis për jetës kësaj bote, sepse në botën e përtejme këto gjëra kushtojnë shumë shtrejt. Pa këto janë të 4 kushtet që dëshmojnë për pranimin e pendimit tek Allahu. Nëse besimtarit dhe besimtarja që kam katu shumë, ndjen keqardhje për gabimin e bërë, e ka braktis në moment, lufton me vetveten mos me përsërit gabimin njëjtë dhe në anën tjetër nëse ka pas të bëjë me mëkate që ja ka thonë dikujt një fjalë trontë, ka shtu ja ka lyp halallakun apo i ka marrë diçka për pasurisë, ja ka kompenzuar pasurinë materiale, mund të themi se është pranuar pendimi tek Allahu subhanahu wa taala. Po menjëherë shtrohet ajo pyetja, e çka nëse përsëritet gabimi? Çka ndodh me besimtarin? A duhet ti përsëri këto, ti plotësoj këto kushte apo nëse përsëritet gabimi, përsëritet pendimi. Jo detyrimisht besimtari duhet me mendu që unë nuk pas kam qenë i sinqert në pendim, prandaj ju kam kthy prap gabimit. Sepse një gjë e tillë mund të ndodhë. Pra mund të pendohesh sinqerisht nga një gabim, por prap mund të biesh në të njëjtin mëkat apo në ndonjë mëkat tjetër. Sepse po i rikthehemi prap origjinës së krijimit, bujar. Ne jemi krijesa gabimtare. Natyra jonë është gabimtare. Por ajo që duhet dominoj në natyrën tonë është natyrshmëria e pendimit. Pas çdo lloj gabimi ne duhet që të pendohemi. Me këtë ne nuk po e arsyetojmë, nuk po justifikojmë mëkatin. Pra nuk po ju themi njerëzve shkoni gaboni se në fund me pendim ju shpërlani tek Allahu, sepse kjo nuk është sinqeritet. Besimtari ka prirje për të gabuar, por mund t'i dominoj atij pendimi, mund t'i dominoj kujdesi, nëse ai është i vëmendshëm me ndaj vetvetes dhe në raportin që ai ka ndërtuar me Allahun fuqiplot, sepse besimtari duhet të synojë në ngritjen e vetdijes tij personale. Dhe ngritja e vetdijes personale vije me kujdes të vazhdueshëm, vije me punë të vazhdueshme ndaj vetvetes, vije me ndërmarrjen e shkaqeve të pendimit sinqert dhe të mbrojtjes për të mos gabuar. Por në rast se gabojmë, në rast se i përsëritin të njëjtat gabime, çfarë duhet të bëjmë? Duhet prapë t'i kthehemi Allahut, sepse nuk kemi adresë tjetër. Kjo nuk do të thotë që ti e ke shkatruar raportin me Allah veç se e ke bën një gabim apo e ke përsërit atë. Kjo nuk do të thotë që ti nuk ke vlerë tek Allahu, sepse besimtari nuk duhet t'ia lejojë vetvetes që të identifikohet me gabimin, por me pendimin. Nga se Allahu nuk lejon një gjë të tillë. Allahu nuk lejon që besimtari me kriju identitet gabimtar, por identitet pendimtar. Allahu nuk lejon që mes ti dhe mes nesh të ketë dëshpërim, të ketë humbje shpresë. Se nuk e meriton Allahu një gjë të tillë. Sa mund të jenë gabimet tona? A mund të bëhen sa malet dhe kodrat dhe hapësira mes qiellit dhe tokës? Nuk krahasohen me mëshirën e Allahut. Për këtë ka ajet kuranor. Ka ajet kuranor. Allahu ju drejtohet krye kriminalëve të botës. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Thuaj Muhammed gjithë njerëzve, pas një përjashtim besimtar jo besimtar. O robërit e mi, nuk ka thonë as thuaj o robëve të mi, nuk ka dash me leju me mendu dikush që mes
Allahu dhe mes tyre ka nevojë me pas ndërmjetës. E kush ka qenë Muhammed Mustafa alayhis salam? S'ka thonë thua ju ti o Muhammed, ka thonë thua ju o robërit e mi. Direkt Allahu ka kalu me njëherë në raportin e tij që e ka ndërtuar me robërit e tij. Edhe i ka trajtuar me origjinën për dhellësit krijimit. Në natyrshmërinë e njerëzit është të gaboj, por origjina e tij kush është? Robëria ndaj Allahut. Pra ne jemi robër të Allahut. Prandaj tha thuaj o Muhammed, o robërit e mi, ju që e keni tepruar me mëkate. Tash këtu hyn krye kriminalet e dynjas. Mandjet historisë njerëzimit, ata që kanë vrarë, ata që kanë kriju gjenocid, ata që kanë vjedh, ata që kanë mashtruar, ata që kanë bërë moralitet, krejt Allahu po i fton. Sepse Allahu dëshiron që mes tij dhe mes robëve të tij të ketë raport të përmirësuar, të ketë raport të ndërtuar mbi shpresë, mbi mëshirë. Mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut. La taqnatu min rahmatillah. Mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut. Madje nëse e zbërthejmë gjuhësisht shpresën la taqnatu, është mos e kputni shpresën në mëshirën e Allahut. Çdo gjë mund të kputet përpos shpresës në mëshirën e Allahut. Unë shpesh herë përdor atë fjalën që të tjerët thonë shpresa vdes e fundit. Nëse për të tjerët shpresa vdes e fundit, për muslimanin shpresa nuk vdes kurrë, sepse ai tek i cili ne shpresojmë është i pavdekshëm. Burimi i shpresës për ne është Allahu, ai është i pavdekshëm. Shpresa tek Allahu nuk vdes kurrë, nuk shuhet kurrë, nuk kputet kurrë. Madje Allahu e ka përforcuar këtë çështje duke thënë Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Jo vetëm që ka thonë mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut, ka thonë vërtet Allahu i fal gjitha gjunat. Qysh be krejt çka kemi mujt me bë, krejt i fal Allahu. Ai ka atë mundësi dhe atë fuqi. Edhe së treti e ka pru përforcimin e fundit duke thonë Innehu huwal ghafurur rahim, po e prezanton veten vazhdimisht Allah po tregon se ai është falës i madh, është mëshirëplot. Pasi ka mundësi me mendu njeriu që Allahu s'ta fal nëse ti sinqerisht pendohesh tek Allahu. Nëse Allahu krye kriminalëve të botës po ju drejtohet në këtë formë kaq shpresdhënëse, kaq lidhatuese, kaq të këndshme, si është fjala me besimtarët që ruhen nga haramet, me besimtarët e devotshëm. Ata paraprin në këtë thirrje, sepse janë besimtarë të kujdesshëm, janë besimtarë që raportin e tyre me Allah e kanë primar, nuk lejojnë ata me ecenu me mëkate raportin që e kanë ndërtu, e që është raporti më fisnik që ekziston. Por megjithatë, edhe të devotshmët gabojnë. Prandaj Allahu dëshiron për ne që ne vazhdimisht pendohemi sepse kjo është fisnikëria më e lartë. Do të flasim edhe për pengesat në pendim dhe për detaje tjera, por tani dashur miq, shkutemi për pak çast, rikthehemi pas pak. Dashur miq, po shoqëroni me emisionin Thellësitë e Kuranit me Hoxhën Osman, do të vazhdojmë të flasim edhe me te lidhur me temën e pendimit që është përmendur në Kur'an. Dhe tani, siç e paralajmëruam Hoxh, do të ndalemi te çështja e pengesave. Ju përmendët shumë argumente se si besimtari i bie pra më mirë që të pendohet dhe t'i kthehet Allahut. Por megjithatë ekzistojnë pengesat që ai e shtyn pendimin, që nuk kupton se ai e do pendimin, mirë po e shtyn. Cilat janë ato pengesa që e mbajnë atë gjendje mëkatimi? Pengesa më e shpeshtë që veprohet nga shumica e njerëzve, përfshirë dhe besimtarët, është iluzioni kohor. Mashtrimi me kohën. Jam i ri, jam e re, kam kohë. Dhe mendojnë që jetën e kanë të garantuar, apo në një farë mënyrë praktike, ndonse me bindje dhe me gojë e dinë shumë mirë dhe e shprehin vazhdimisht që ata nuk e dinë se kur vdesin, por praktikisht veprojnë sikurse ta dinë se kur do të vdesin. Pra në një farë e harrojnë një të vërtetë të tillë të pakontestueshme se Allahu në Kur'an, "Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Nuk e di njeriu se çfarë pritet nesërmja, dhe nuk e di njeriu se në cilën tokë vdes. Pra Allahu e ka eliminuar çdo mundësi të besimit dhe të mendimit që njeriu mund ta di se çfarë pritet të ardhmen. Sa do i ditur që t'jesh, sa do i pasur që t'jesh, nuk e diti se çfarë të ndodh nga momenti që del nga shtëpia, nga momenti që bjer për të fjetur, nga momenti që zgjohesh nga gjumi, nga momenti që nis një punë që ti ke planifikuar ndoshta me arrit diçka të madhe përmes asaj pune, por ti nuk e di se çfarë të ndodh në çast, çfarë të ndodh në moment, nuk e di. Nuk e di se në cilën tokë vdes. Sa njerëz bëjnë planifikime që të vdesin në vendlindje, por ja që vdesin në vende tjera. Sa njerëz dëshirojnë që të vdesin në vendet e bekuara, por ndodh që të vdesin në vende mëkatuese.
sepse njeriu nuk e ka në dorë një gjë të tillë, nuk e ka të ardhmen e tij në dorë. Prandaj duke qenë se nuk mund ta dirigjojë të ardhmen e tij, prej nga ky guxim që të mashtrohet me iluzionin kohor se un kam kohë. Dhe për këtë arsye shumica e njerëzve gabojnë këtë drejtim. Hajtë se kam kohë, përmirësohem, një ditë pendohem. Por ti nuk e di, a do të jesh gjallë nga momenti që po i thua këto fjalë. Prandaj besimtari i vetëdijshëm dhe i vëmendshëm në çdo çast e ri për trin pendimin, sepse e di që nuk e ka të garantuar jetën, nuk e ka të garantuar të nesërmën. As nuk e di se ku mund të jep shpirt. Pastaj për pengesave të radhës është edhe normalizimi i mëkatit. E normalizon mëkatin. Hajtë se nuk është ku më di çfarë mëkati. Ka njerëz që bëjnë mëkate shumë më të mëdha se sa unë. Një herë e bana, nuk ndodh kur gjë për një herë. Po ku e di ti? Çfarë garancë ke ti që nesër në ditën e gjykimit ta mundin të mirat ndaj të këqijave, në peshorën e veprave? Ku e di ti se në cilin vend dhe në çfarë gjendje do japësh shpirt? Nuk e di. Ndonjë njeriu që gjatë gjithë jetës bën vepra të mira, por për një moment e bën një mëkat të madh dhe në atë moment mund t'ia merr Allahu shpirtin, sepse nuk ka qenë i sinqert në veprimet e kaluara, ndonse kanë qenë të mira, siç kanë ardhur dhe në hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, normalizimi i mëkatit është problem serioz, sepse normalizimi i mëkatit përpos që ja eliminon njeriu atë keqardhjen e brendshme në veprim, fillon edhe ja bën të dashur pastaj. Dhe Allah thot kella bel rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Përkundrazi, atyre u janë shtresuar zemrat e tyre, u janë mbuluar zemrat e tyre si pasojë ata që vazhdimisht ata kanë vepruar. Pra, fillimisht ka filluar mëkatin me bë, ndoshta me marrë, me turp, pastaj për shkak të shpeshtimit të mëkateve ka filluar me normalizu, nga normalizimi ka filluar me dasht, nga dashuria ka filluar me besu, pra ka filluar me pas si vlerë, edhe ka kriju shtresë mbi shtresë të mëkatimit. Edhe zemra e tij është mbuluar me ndryshkun e mëkateve. Prandaj normalizimi i mëkatit është problem që duhet më uzgjidh me njëherë. Kur nuk duhet më ia liu vetes, edhe nëse gabon dikush, kur nuk më thon hajtë se një herë gabova, hajtë se ka tjerë që gabojnë më shumë se unë, duhet mundi i tërprum. Madje një prej shenjave të imanit, thot pejgamberi Allahut alayhi salam, është kur ti ndjen mëri në mëkat, e ke bën mëkatin, ama ke ndje keqardhje, ke ndje irritim prej vetvetes se pse e bëna. Kjo është shenjë e imanit. Kjo tregon që ka iman në zemrën e këtij besimtari. Pastaj është edhe shfaqësimi i vetvetes, kur fillon edhe shfaqson veten vazhdimisht. S'ka gajle që gabova një herë, s'ka gajle me gabu prap. Pra nuk është vlerë e një të devotshmi, nuk është etike që besimtari me shfaqsu veten, me kqyr arsyetime pse ka gabu. Sepse po të ishte një gjë e tillë, kësaj atëherë Ademi alayhis salam do të ishte i pari që do ta kishte vepruar të njëjtin gjë, pra do ta shfaqsonte veten. Hoxh, a mund të jetë pengesë për pendim edhe në thonjza mendimi i mirë për Allahun? Pra ajo shpresa, hajtë se Zotin fal mu, Zoti është i mirë dhe vazhdon pastaj. Ajo është siguria e tepruar. Allahu e quan si siguri të tepruar. Thot Allahu në Kur'an, pra është pengesë në këtë rast. La ta'manu makrallah. Mos u mashtroni nga afatizimi që Allahu juve ja jep. Shumë e vërtetë që Allahu t'ja mund mëshira hidhrimin, Allahu jep afat njeriu që të pendohet. Mirë, po nëse Allahu sheh jo sinqeritet në zemrën e njeriu, nëse Allahu sheh që ky po bën lajka me Zotin, në një farforme po do m'ia hedh Zotit, Allahu s'mundesh me mashtru. Normalisht që Allahu pastaj paston me ndëshkim, sepse për aq sa është edhe mëshirues dhe falës është edhe ndëshkues i rrept. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Walayset at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an." Nuk ka pendim të pranuar për ata që vazhdimisht bëjnë mëkate, në një farforme dojnë me mashtru Zotin, edhe në momentin e çastit të vdekjes, në agoninë të vdekjes, thonë tash po pendohem. S'ka thot Allahu pendim për këtë njeri, sepse i ka ardhur shpirtin nga bxherr. I ka ardhur me leku i vdekjes, e ka pa, tash po pendohem. Allahu të ka dhënë 60 vite, 80 vite, mbas edhe 100 vite dikuj me u pendu. Sa thirrje i ke dëgju. Mjafton vetëm ezanin sa herë ke dëgju. E janë në shpëtim, e janë në namaz, e janë në shpëtim. Mos flasim për këshillat e dietarëve, të xhallarëve, të njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm. Mos flasim për mesazhet universale të asaj që ti e ke pa në gjithësi, në tokë. Çdo gjë ka dëshmuar për ekzistencën e Allahut, çdo gjë të ka thirrë ty në mënyrë të qetë, që duhesh mu kthy tek Allahu një ditë. Edhe prapë si e pendu. E në fund kur po jap shpirtin, po them ja tash po pendohem. Kjo është lojë me Allah. Ka pengesa të ndryshme që ka pengesa të ndryshme pastaj të shoqëria e keqe.
Shija e keqe është një të shkaqeve që njeriu e pengon mos me u pendu. Prandaj pejgamberi Allahut ka treguar që njeriu më i rrezikshëm në devijimin e dikujt është shoku i keq. Ka thonë el mar'u ala dini khalili, njeriu është në fenë e shokut të tij. Shikoj, nuk ka thonë as në fenë e babës të tij, as nanës të tij, as motrës, as vllaut. Ka thonë në fenë e shokut të tij, sepse lidhja që krijohet me shoqëninë është një lidhje shumë efektive. Është një lidhje që më njëherë krijon ndikim dypalsh. Prandaj edhe ka raste që ne hapemi me shoqëninë më shumë se sa që hapemi me familje. E krijojmë një lloj besimi të tepruar. Edhe e shohim si adresë të sigurt për çdo gjë. Normalisht mund të ketë edhe shoqëni të sigurt, por zakonisht ndodh kundërta. Prandaj edhe e harrojmë prindin për disa çaste edhe i besojmë një personi që nuk është dashur me i besu, sidomos kur ai ka qenë i devijum, edhe ai bëhet shkak i mospendimit pastaj, sepse shoku i keq nuk të lejon ty me shku në punë të mira dhe të mëdha. Shoqja e keqe nuk lejon që një femër, një motër me shku në punë të mira dhe të mëdha, sepse e sheh veten pastaj nën të, edhe nuk lejon se shi rushin e piqet. Kur vazhdimisht të rri me një person të gabum, fillon edhe i merr veset e tij. Fillon edhe i merr edhe reagimet e tij, flet me fjalët e tij, edhe pa vetdije. Ndikohesh, sepse jemi krijesa që ndikohemi po ja. Dhe hoxh, kur njeriu arrin këtë pikë të pendimit me mëshirën e Zotit, a mund të jetë pastaj ky mëkat për cilin u pendua njeriu një piknisje e re për një jetë më të mirë, për një jetë më afër krijuesit tek kështu me radhë? Mund të jetë mëkati një mësim për njeriu? Padyshim se po. Sepse vetë Allahu subhanahu wa taala derisa e vlerëson pendimin, ai e sheh si një piknisje të re të jetës së një besimtari gabimtar. Madje Allahu shkon përtej kësaj. Shkon edhe në atë se të gjitha gabimet, të gjitha ligësitë që ka mujt me i vepru dikush, në momentin që pendohet sinqerisht, Allahu ja shndron ato në mirësi. Thot Allahu në Kur'an, illa men tab. Pasi që i përmend disa ligësi që i veprojnë shumë njerëz, vrasja pa drejt, imoraliteti, madje përmend edhe shirkun, adhurimin me pa të drejtë dikujt tjetër krahas Allahut, thot illa men tab, përpos atij që pendohet. Wa amila amalan salihan, beson pas pendimit në Allah, edhe vepron vepra të mira konform besimit, të drejtë, ulaike yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Të këtillave thot Allahu u ashndron të këqijat të mira. A thua pse shpesh herë mu kjo më ka nxit me meditu. Si ka mundësi njeriu të Allahu komplet ato ligësi, ato krime që i ka bë, më ashtndron në mirësi. Pra jo vetëm që ja fal. Ai përpos që ka fuqinë, po a është e drejtë kjo me ndodh? A është e drejtë që njëri ka vrarë ndoshta miliona njerëz e Allahu ato krime pi ashtndron në mirësi? Çka dëshmon kjo për ne? Kjo dëshmon se ky kriminal e ka hap një faqe të re të jetës. Allahu e do. E Allahu përpos që e do një kompenzon ato me mirësi, se nuk është e lehtë me i braktis gjunat. Nuk është e lehtë me ndërtu një raport të mirë me Allahun pasi që ti e ke pas një raport shumë të keq me ta. Nuk është e lehtë, kjo është shumë e vështirë. Kjo don sakrificë të madhe. Megjithatë Allahu për shkak se ky njeri është penduar sinqerisht, edhe ka vazhduar pastaj atë repertuarin e fjalëve dhe të veprave të tij me e fisnikru, me e pasuru me vepra të mira dhe me fjalë të mira, ja ka dëshmuar Allahut sinqeritetin në pendim. Kjo nuk do të thotë që ai nuk do të më i marrë ndëshkimet meritore. Ndëshkimet në dynjë duhet më i marrë. Pra vrasësi do të më marrë ndëshkimin për vrasje, hajni për hajni, mashtruesi për mashtrim, qënderuesi për qënderim. Çdo kush do të më marrë se Allahu paraqit është i drejtë. Po pra, e përmendet merret. Na po flasim për raportin me Allah, se nëse dikush e ka humbë dynjan, jo detyrimisht do të më humbë edhe ahiretin. Allahu nuk dëshiron që robi me shku dëm. Allahu nuk dëshiron që një rob që e ka humbë dynjan me krimet që i ka bë, domosdoshmërisht me humbë edhe ahiretin, sepse është i dashur i absolut. Ai pëdon që këtij robi spaku më ia shpëtua ahiretin. Nëse e ka shkatruar vetë dynjan, le ta shpëtojë ahiretin e tij. Prandaj pendimi i sinqert bën që ai rob të kthehet tek Allahu i falur. Pastaj përpas kësaj fillon edhe robi mëkatin e sheh këtë ndryshe pastaj. Nuk e sheh si shkatrim, po e sheh si një mirësi të kthimit tek Allahu. Sepse mëkati ka qenë një llosje, por ka qenë pendimi ai që e ka bë me pa realitetin e gabimit, të pasojave që i ka shkaktuar ndaj vetes, ndaj familjes, ndaj shoqërisë ku ai ka jetuar. Edhe e ndryshon komplet qasjen ndaj mëkatit. Edhe i sheh rrezikshmëritë e veprimit të mëkatit dhe të rikthimit mëkat.
Prandaj e sheh si një piknisje të re, si një kapitull të ri të jetës. Madje mund ta sheh edhe si një nisje të një libri të ri jetësor. Fillon edhe e hap një libër krejt tjetër tek Allahu. Fillon edhe ato që i ka vepruar, madje ka të atill që janë penduar aq sinqerisht, saqë i numërojnë gabimet e tyre, i klasifikojnë gabimet e tyre, i selektojnë ato dhe mundohen që gabimet e vepruara me i kompenzu me mirësi që i shlyjnë ato, sepse pejgamberi Allahut na ka treguar alayhis salam që një prej vlerave më të larta të një besimtari që dëshmojnë për devotshmërinë e tij është që gabimin e pason me një mirësi. Pra nëse ka gabu, ka bën një gjuna me sy, mundohet me pa diçka që ushqen syrin edhe e përçon atë imazhin e mirë në zemër që reflekton devotshmëri. Nëse ka fol një fjalë të keqe me gojë, mundohet më njëherë me pasu me një fjalë të mirë. Nëse ka bën ndonjë vepër të keqe me dorë, mundohet që me po të njëjtën dorë me vepru një veprim të mirë, pra me shly mëkatin e veprum me po të njëjtën gjymtyr. Pa kjo është ajo pjesa e atij hadithi, ke frikë Allahun kudo që t'jesh, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi sayyi'al hasanata sjellja e mirë. wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, që është ai trekëndshi i morali dhe edukatës së një njeriu, respektin ndaj Allahut që është primar, pastaj respektin ndaj vetes, me pasu të keqe me të mirë dhe respektin ndaj të tjerëve me i trajtu mirë me moral të mirë. Dhe hoxh e thatë që pasi të ndodh pendimi, besimtari para pendimit kishte pengesa. Tashmë ka ndodh pengimi dhe mund të ketë sfida tani pas pendimit. Si ta ruajmë pendimin? Si të jetojmë të penduar dhe vazhdimisht në një lidhje më të fuqizuar me Krijuesin? Për me ruajt pendimin, fillimisht duhet me pasi vlerën më të madhe, sepse thamë është kthim tek Allahu, është ndryshim drejtimi, është ndryshim kahje drejt adresës së sigurt. Pastaj edhe duhet me pasi shkak shpëtimi, sepse Allahu e ka quajtur dhe e ka trajtuar si till. Nëse e kuptojmë si vlerën më të lartë, dhe nëse e shohim si shkakun kryesor të shpëtimit, ne do të bëjmë të pamundurën e mundur që ta ruajmë këtë vlerë, që të mos bijmë mëkate, që të mos ecënojmë raportin tonë me Allah. Prandaj e bëjmë kulturë të përditshme pendimin siç e ka pasur edhe profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili 70 herë minimum i deri 100 herë në ditë ka thënë astaghfirullah wa atubu ilay. A thua pse? Sepse përveç tjerash, pendimi është edhe ushqim shpirti. Pendimi është freskimi i raportit me Allah. Pendimi ta jep një ndjesi që s'ta jep asnjë dhikr tjetër, asnjë ibadet tjetër. Sepse është ripërtrirje e lidhjes me Allahun fuqiplot. Prandaj Allahu më shumë t'i do pendimtarët, sepse ata e ripërtrin raportin me Allah. Ata e kanë kulturë të përditshme keqardhjen nga gabimet e kaluara dhe vëmendjen dhe kujdesin nga gabimet e së ardhmes. Ata nuk dëshirojnë me i përsërit gabimet e njëjta. Ata e kanë kuptuar idhësinë e mëkatit. Ata e kanë kuptuar që përmes mëkateve nuk arrihet asgjë në jetë. Janë vetëm disa kënaqësi mashtruese që arrihen, por fundi është trishtim, fundi është hidhrim, fundi është humbje e shkatrim. Ata nuk kanë lënë gjaba për avu për mëkateve. Prandaj nuk kanë lumturi njerëz në jetë. E ku kanë gjetë lumturinë? Në pendim, në ndryshim, në hapjen e re të një libri të ri në jetën e tyre, në rregullimin e raportit të tyre me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj Allahu nuk lejon me pas njeriu me kriju dëshpërim mes tij dhe mes Allahut, Zotit të gjithësisë, sado që ka gabuar në jetë, sado që gabimet e tij mund të jetë të mëdha, madje hadithet kutsi janë të shumta që flasin për një gjë të tillë, dhe sikur o robërit e mi, dhe sikur gabimet tuaja ti arrin lartësitë e qive dhe thellësitë e tokës, unë prap u afal ato nëse dua, thot Allahu subhanahu wa taala. Një hadith tjetër thot pejgamberi Allah betohet, thot walladhi nafsi bi yadihi, pasha shpirtin, pasha atë në dorën e cilit është shpirti im, thot nëse ju nuk do të gabonit, Allahu do ju largonte juve, pra do merrte shpirtat tuaja dhe do sillte njerëz që gabojnë, fe yastaghfirun Allah fe yaghfiru lahum, që i kërkojnë Allahut falje për gabimet e tyre e Allahu t'i fal ata. Pra Allahu dëshiron raport të vazhdueshëm, të freskët dhe të vazhdueshëm me të, mbi keqardhje, mbi pendim dhe mbi arritjen e lartësive më të mëdha të devotshmërisë, siç edhe Allahu i do robët e tij dhe kërkon që të jemi prej tyre. Faleminderit shumë. Dini është timi gjithmonë bujar, Allahu ju nderoft. Dashur miq, kaq për sonte. Mirëmbëjtje dhe mirë takofshim në emisionet e tjera.